gatshëm. Po. Si i ke mësuar? Hajde, ti nisim ti numrojmë. Po. Un në moshën i vjeçare kam shkuar që të jetoj në Bosnjë, në qytetin e Sarajevës. Edhe atje kam në shkollën fillore, kam viju në kolegjin Mehmet Akif. Gjuha amtare ka qenë gjuha bosnjake, mandej lanë se cilat janë përcaktu për vetë, ka qenë gjithat në gjuhën English, në gjuhë internacionale, edhe mandej se ka qenë kolegj turko-amerikan, kemi mësu turqesht, dhe me thonë edhe lanë në gjuhën. Edhe mandej ka qenë e letë që t'i vjoj se koka ka qenë e frest, kam qenë ma e re dhe jom përthith informacionet ma letë. Kështu që ç'është të konë ai sistemi i mësimit? Me ndonjërën sot, si qëndra, me ndonjërën më mirë, qalon diku, apo të gjitha paralelisht i zotëron mirë? Kur po themi zotëron, mund është me komuniku lirësht. Po, komunikimi është qelësi që një gjuhë mos mu harru. Unë kur shkaj në Bosnja, që e kam ende një pjesë të familjes nga ana e babit edhe gjyshi jam vazhdan të jetën atje, flasë gjuhën bosnjake edhe kam shumë shoqëri që më kam bërë prej shkollës fillore. Mandej në Stambol, gjyshja jam tash, prap ka ana e babit, jetën në Stambol, kam prap shoqëri, komunikime aty edhe e bën më të lehtë që mos më harru, shqip në Kosovë normal, anglesht në një vend në Evropë ku u thaj, rusisht halon. Rusishten, po. Rusishten, kom gjithmonë kom qenë interesume se përngjan me gjuhën serbokroate. Edhe mandej fjalë që të kapen edhe të fiksohen në tru jon ma lehtë. Përngjan shumë. Edhe ende s'm ka rënë ndonjë moment me përdor, mi prandaj get ready with me, ndoshta e bëj rusisht. Okej, sa da e bune ndonjë para se më ardhë në emision? Po, i kom po një dy. A janë publikume? Ende jo, se kom i editu kur shkaj në shpeveç, i posta i sonte. Okej, po në rusisht, si thuhet, ose si mundemi me thonë një fjallë për shëndetëse, ose get ready with me në rusisht, për shambo me thonë. Okej, strasviqe, me një zëvut kanita, ja ruski, tiktak dobro për një majëm. Okej, e kuptova, me qenë se po e di për mbajtjen, qka po e kam atë letë. Po, a ka rastisë që ndë njëherë në komunikime si për me njerës që nuk e ka njoftë kanitën, me u trempë pak prej kësoj pjesës gjuhës dhe me mendu që për një me vjen nga e nacionalitet prej cilit po fletë? Po, unë prapë këtë pjesë... Qa u dhe rusishtja, ose serbokroatja, ose tursishtja? Po, që turket, po, buka si të kështu janë, po, ka një gjurë më tjetër. Unë prapë e them se këtë pjesën e gjuhëve kam gjenetikisht nga babi dhe gjithashtu babi jam fletë disa gjuhë rrjedhshëm. Edhe e kena një talent që për shambull nëse nuk e dim një gjuhë, po them italisht ose spanjolisht, atë theksin me një herë kapim edhe që i pëthushti me shku dika, ndështa me ndajt një djavë, ndë një fjallë ashtët me thonë ke pasa, diqka me një herë kanë me thonë, okej, që kjo ka spanjolë, për që po, me ndojnë. Mendojnë që mund është me qenë prej ati vendi që fletë gjuhën. Po, të kanë pare gjyku ndo njëherë, së të mos për këtë pjesën e gjuhëve të ndoshta të rusishtës, serbe, duke ditë edhe mardhonjët edhe të gjithë historinë? E para gjykume po, mirë po e prekur asë njëherë, përshka këse unë e di se këtë që unë e posedoj këtë djenit të mgjuhëve është në diqka e pasun për mu, edhe mirë për gjithmonë mundohem që të ruhem prej vendeve ose prej njerëzë, nuk kom qef me prej kërkant, edhe pse jo, kështë qenë mirë edhe njerëz tjerë, me folë, ka të shumë gjuhë, me pasë. Okej, ka do është, ke fut në listë dhe ndo një prej gjuhëve tjera të ardhshme që pretendon me imësu po ka që rrjedhë shumë si këtu? Po, spanjolisht, prapë kom qef me mësu, spanjolisht, më pëlqenë. Tinglon lezetë shumë shumë, se do mos në disa prej serialeve më të famshme, ashtu si që edhe këto turket kemi mësu nga një. Plus që në disa fjallë, në dialekt i ngeg, i ngjasojnë edhe me turken të tonat shqiptare. Oke, thehem pak tek pjesa e jetesës të ndë. Pra, në moshën një vjeqare, ke shku, ke i bashkë me familje në Bosnjë, dhe mandej, jeni rikëthy sërish kur ti ke qenë 14 vjeqë, po? Si ka qenë kërikëthimi për ty, edhe në qëfarë e thona, si vendosët këtheshit? Prej momentit që kemi shku me jetu në Bosnjë, ka qenë një vendim spontan,
për shkak se familia e babit posedon një biznes familjar me hotel dhe babi tam jo shofru një punë si menaxher. Edhe me njëherë kemi vendos më shku, e tash kur ardhë kua më këthy gjithmonë ka qenë ajo tema diskutimit mes mamit edhe babit, duhet gjatë viteve për them, duhet më këthy për vajzat, se tash nuk jam konë vetë mëne, jo në ardhë dhe motra tjera se në shpinë ta njemi krejt goca, krejt vajza, okay. Edhe jemi këthy përshkak se babi ka thonë që është më mirë, është më ndryshe me rrit një fëmin mentalitetin shqiptar në një qytet të vogël, për them, si që është Peja. E ki më afer se në Bosnia është një qytet shumë i madhë. Është problem me njerës të huj, për që kjo ka qenë vendimi dhe përpunimin ndër vite. Edhe besoj ju, ani pse në moshë të vogël edhe në periudhë delikate, ajo adoleshencës e hershme, por besoj që i keni përqafu këtë vendim të babit. Ka qenë e vështirë, përshka kësa ajo është mosha ku jemi afru me shoqëri, klasa, shoqet ngushta, mandej. Po, që ka për të mirë, unë them prapë shoqër që jemi këthy, ta shë kemi këtu. Ma mirë se ku do mbotë, s'ka vend më të mirë se Kosova. E vërtet kem, nuk ka asgjë që ndrojmë kudë që shkojmë dhe vizitojmë, dështë a kryeqendra, metropole, tjera, botërore, e kemi Kosovë në vendin tonë. Plus që edhe Peja është një prej vendeve më të bukura që i kemi. Jo që është Peja qytet jam, po është vërtet. E vërtet është, unë e si jam prej Peja, se që asë nga ona të gazinit të ndej, po duhemi me pranu që është shumë qytet i bukur. Flasim për të bukurën edhe më tutje, si që e te edhe puna cilën e ushtron si estetiste në aplikimin e filerave edhe botoksave. Personalisht, a ke diçka... Po, se dhe kjo pyqe shpesh më bëhet në TikTok, se unë jam aktive dhe shumë në TikTok, busti kam filar, edhe hunden operacion. Edhe hunden? Hunden. Okej. Zakonisht, sa e kitë vështirë me i bindë për mos me bo gjonat të tepru me klientet edhe qika që vinë të kanita? Po, sepse... Dhe ju vetëm, edhe burat janë ata cilët po i aplikojnë. Pa tjetër. Nuk është e vështirë, sepse kush e një kanitën edhe i rrethi jam, se klientet e mija, momentalisht jo nga Peja, ka dhe nga Prishtina, por ato ne që njihemi jo në Peja dhe din që kanita gjithmonë ndjek naturalitetin, edhe nuk shkan te i masave për shambull me apliku më shumë se që i shkan proporcioneve të ftyrës një vajzë, se kretë vajzat jo në bukra, si me filer, si po a filer, por që nga një hardoj me shtu një qik magjie më ftyrë. Po, unë mendaj se nuk e teprojnë, kërkesat nuk jonë shumë teprume, po edhe unë normalisht me bashk bisedim, bashk punim, gjatë procesit, shumë flasim, nga njëherë ndodhë thotë, okej, nuk po bëj 0.5, po bëj ma pak, kështë që vjen deri taj momenti ku tërheken. Qëka pengonë shumë te kur ishe, sepse sigurisht me syrin të andë dhe duke e dytë edhe aplikimin që e bënë, e vrenë më te për gabimet si pas syrin të andë që munden me qenë në ftyrën, ose nevojat me heq me shtu diqka. E normal që për këtyre nisem i shkaste ata që i njohem të gjithë, që janë personalitetet publike. A ki diko që më ndonë që mundet me përmirësu në pjesën, ose që ka gabime të te për ta dhe jo të duhura? Po. Me të rëku drejt, asë nja nuk pas ka shku mendje, me paramendu dikën që mëjmë ja regullu diqka ndë një defekt që e ka, por ndështa me i bindë botën mashkullore, që aplikimi i botoksit nuk o diqka që nuk bën mu bo, se si meritën një femen me u do këbukur, ashtu meritën edhe një mashkull, po rruda, sepse na pedim që ndër vite ato rruda të fillojnë mu shfaqë, që pak botoks regullan pamjen edhe e freskan më tepër. Një farë freskije që e meritojnë të gjithë dhe është një loj kulturat kujdesësh për vetën, me mirë mbajt vetën edhe lëkurën. A janë më të shmimet më të lira si pas kanitës në pej duke njoftë edhe tregonë edhe punën, lojnë e bizneset që e bënë, a janë shmime më të vëllitëshme në pej, apo në përgjësi jashta krye qytetit? Kjo edhe më varet prej produktit të cilin e përdor, dhjetë se në qytetin e masi që është Prishtina, qmimet janë më të mdhe, sepse konkurenca është më e madhe, në pej janë qmimet standarde, njëhen, dhe më thonë, në qovë se një filar është, për them një qmim tash nuk për e mnaj, shkojnë gjysë për gjysë, mëse i përshtatën klinikave tjera për rrëth, se askush nuk dënë me i hyrë në sistem klinikës që e kapë, për ofërëse. Normal, ne kuptaj. Oke, më po këte jem prap të këmuzika, se nuk du me të lonë me ikë, pa të dëgjua zonin ombël që e kishtë e kanita dhe du me pasohen e ju që nuk e keni po, ju të tjertë besoj e dëgjoni shpesh herë edhe në TikTok, aty ku kanita shumë aktive, edhe për posë muzikës ndonë edhe gjona tjera prej për të shmëri sësoj.
Por, para se të më këndash, nuk di, dënë me shku të Arbëria, po prej vendit këto, si dush? Bënë edhe prej vendit, pësë problem. Ok, do të në prezentosh vetën, ose në gjuën turke, tashmë ti drejtuar shikuesve, me qenë se edhe e fletë mirë. Ok, merhaba, benim adë Kanita, vë banë Shimdi Bishar, kësë e ligjëm. Nga një herë ta bëj me hile, se don me m'gatmu, se e di që edhe kokën ti e lem për mu. Majtas djathas halakatem, kur don me m'gatmu, si për dreq më shkon më keqe dhe më shumë të du, të du, të du, të du. Mos u bëj gjelos për mu, se ky marras ka me shkallu. Zemër mos vuj në të dit për mu, se ti për jetë më ke fitu. Andere. E shkar zani të ambël. Andere. Shumë zani në mirë. Ke po plan me realizu në ikonë? Me thonë drejtën, një ma shumë e fokusu me ngritjen profesionale, mirë po për hatër të familjes edhe me mbetë si kujtem, ndështa në një të ardhme, edhe realizoj një kongë. Duhesh, duhesh, duhesh me pas edhe, kemi nevojt dhe gjojmë zana t'ilë sa më shumë. Falënderit shumë. Da shumë po të përshëndes ty. Si thuhet natën e mirë në Turqisht, as këto, as këto. Jakshamlar i gjegjeler. Jakshamlar i gjegjeler, këtu prej meje dhe Kanitës, ne po përshëndetemi me studion Asad. Të takojemi sërish nesër nga ora 17:15, nëse kemi kohë për diçka të shkurt. Ciao. But I was scared.